Diçka çka sot e shoh çdo ditë është njerëzit duke u dorëzu drejt qëllimit që e kanë. Unë e kuptoj që nuk është e lehtë sot me pas rezultate. Zakonisht është edhe gabim me mendu që është e lehtë, sepse nëse je nis me bo diçka, gjithmonë ki me pas vështirësi. Do thot, nuk mundesh mu nis me një mal edhe me prit rruga që ka mu kon autoban. Jo, se s'ka mu kon, ka me pas kthesa, tenalze, nashta najgu rrugës, ndryshon koha e kështu me radhë. Pra, s'pari duhemi me pranu realitetin. Edhe çka do thot kjo për neve që punojmë, qoftë punë me orar, zanat, qoftë kemi fillu një punë, një biznes, ose po mendojmë me vazhdu aty ku jemi, me investu ma shumë, me rrit, e kështu me radhë, s'ka rëndësi. Dumi me di që nuk është e lehtë. Edhe në momentin që pajtomi me faktin që nuk është e lehtë, vetë se gjysa e sfidës ka me u hek për neve. Pse? Sepse jemi të vetëdijshëm për ato se çka mundet me na ndodh. Ajo çka e shoh sot shumë me njerëzit është se presin që mu konë gjithçka bache me lule. Presin se në momentin që fillojnë me bo diçka, krejt njerëzit kanë mi ardh, kanë mi thirr, apo edhe kanë me kërku ndihmë prej atyre, ose shërbimin që ata e bëjnë, produktin. Në momentin që na arrim me kuptu këto çka po e flas, besom që gjithçka fillon me ndryshu. E maj men, kur fillova me punu në network në vitin 2021, ishte një periudhë kohore ku une isha në profesion, diku 8-9 vite, edhe isha i suksesshëm. Me të ardhuna, me pozit, me krejt ato çka kisha punu, gati po thuaj se i kisha arrit. 90% për këtënve. Edhe kur fillova me punu me network, unë e kuptova që nuk ka mu kon e lehtë. Edhe kjo u kon hapi i parë. Vedia jem që unë e kum ditë se ku jam tu shku. Edhe kur jam fut në rrugë, puna mu ka bo ma mirë. Pse? Sepse e kum ditë që nuk ka mu kon e tillë. Po edhe me njerëzit që kum punu, kum pas fatin që më kanë thonë, po kështu në këtë mënyrë. Sepse ka rëndësi shumë, nëse jemi sidomos në kolektiv, ka rëndësi shumë ambienti ku punojmë. Shefi jon, menaxheri, lideri, kolega, sepse krejt jemi me një vend pune edhe shkojmë drejt një qëllimi të përbashkët. Pra, ka shumë rëndësi me koni drejt për drejt edhe me ta thonë të vërtetën në sy. Zakonisht njerëzit nuk e dojnë këta. Unë e kum punu qyshiri në hoteleri shumë, edhe kur punon në hoteleri ki shumë kolektiv, edhe në momentin që kena pas nëherë nëj menaxher që u kon pak ma i rept, me njerë ka nis njerëzit mos me pëlqy shumë. Po, pse ndodh kjo? Për arsye se njerëzit kanë qef m'jau bo rafsh, kanë qef me jau letu punën, kanë qef mos mi kallëzu drejt. Amo kjo është ndam të kujt, ndam tonin. Pra kërkoni të vështirën, kërkoni njerëzit e vërtet, kërkoni ata që ja u tregojnë ato shka ju duhet me ndëgju, jo ato shka ju kishit dash me ni. Edhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme, se qysh na, para se futemi në trek, me ditë që rruga nuk është e lehtë. Nëse na e kuptojmë këta edhe futemi drejt qasaj, besomni se gjithçka për neve ka mu kon ma ndryshe. Edhe zhvillimi jon, edhe vedia jon, edhe puna ka me ecë ma mirë, edhe rritja në punën ku jemi, në pozit ka mu kon shumë ma e shpejt. Sepse i paraprim gjanat që kanë me na ndodh paka shumë, e akoma se dim se qysh kanë me ndodh në praktik, po paka shumë e dim se ka me na ndodh një x
dështim, apo një vonesë, ose edhe një ndryshim i qastit. E çka ju tham krejt juve është që me pas këtë mentalitet, sidomos nëse jeni në fillime të asaj çka po bëni, ose edhe nëse jeni rrugës, sepse na herë fillimi nuk është shumë i vështirë sa është rruga për me majt, ajo është shumë e vështirë, sidomos nëse jeni aty, majni mend këto, po normal punoni për me avancu, për me u bë më të mirë, edhe për me e ngrit punën e juaj edhe për mu aftësu sa më shumë. Shumë njerëz sot, vetëse kur e ndëgjojnë këta, ndoshta ka edhe prej atyve që akoma s'kan fillu me bo diçka për veti. Edhe pikrisht, pse ka njerëz të tillë dhe unë i takoj çdo ditë, e kum përgatit një manual, ku është një manual digital me mbi 160 faqe, ku është gjithçka praktike, me 15 kapituj se çysh ti me u mësu me gjet një aftësi, ose atë aftësi që ti e ki, me e paketu, me ditë qysh me shit edhe me ditë qysh me përfitu prej saj. Për krejt juve që kontaktoni tash direkt të unë në privat, për 50 kopjet e para, çmimi është simbolik edhe fillestar, që ju me mësu diçka të mirë për veti, që ndoshta deri sot nuk e keni pa, apo edhe nuk ja u ka mësu dikush. Më shënoni në privat edhe ndiqni këshillat që normal janë të mira për juve. Ato që nuk mendoni se janë, mos i ndiqni.